Mëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelët me titullin Ushtarakët kërcënojnë me gjyq në Strasburg për pensionet. Flet kreu i shoqatës kombëtare të ushtarakëve. Pse kërkojmë rrëzimin e vendimit të gjykatës së lartë në Strasburg nëse kushtetuesia nuk vendos drejtësi? Basha denoncon sponsorin e Partisë Socialiste. Çami mori peng 3 ditë një person. Rama, aksion me agentët amerikan kundër bandave. Policia areston 55 vjeçarin. Zbulohet 8 muaj 7 zënë, flet 15 vjeçarja, si më përdhunoi fqinjin në shtëpi. Ndërtimet pa leje, letra e ministrit Gjafaj, policia jo me dy standarde. Minoritetet, Greqia kundër ligjit, goranët në radhë për pasaporta, jemi bulgar. Një opinion nga Samir Epishti, mban titullin, le të ndezim të gjithë nga një qiri. Nga profesor doktor Arben Male dhe akademik Kosta Bërjaba, kohezioni social po zbehet, e ardhura bazë e garantuar si alternativë. Nga Lavdrim Lita, bëtojt opinioni me titull pse shtetet e bashkuet Amerikës e kërkojnë kaq shumë reformën për drejtësi. Zbulimi Alfred Pezës, si dështoj fejese e motrës Ahmet Zogut me Enver Hoxhën në prillin e 1939-ës, provokimet për historinë e Shqipërisë në romanin Sara, muslimanët më të moderuar se katolikët. Dokumentet, britanikët, si likuiduan komunistët Gani Kryeziun dhe nacionalistët, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, pensionet, si të llogarisni masën para dhe pas vitit 1994. Instituti Sigurimeve Shoqërore, tabelat me pagat referuese të miratuara. Disa shembuj konkret për të mësuar se sa do t'ju dalë pensioni pleqëris, duke u referuar ndryshimeve të bëra në ligjin për sigurimet. Vrasja në Lushnjë, dëshmitarët, shoferi mbante në dorë Radio Marse. Ministri paralajmëroi ndjekje penale për policët. Ja tri rrugët nga ku mund të jenë larguar atentatorët e Latifit dhe të Hoxhës. Nga Kiço Blushi botohet opinioni ditës me titull Si mund të mburesh me sindikatat që nuk funksionojnë? Nga Shaban Murati, presidenti rus i Republikës Çeke. Minoritetet, kërcënon presidenti grek, Shqipëria po dëmton antarësimin. Reagon ish deputetja. Drama në Pogradec, përdhunoi dhe la shtazën të miturën, arestohet 55 vjeçari. Personi me inicialet GB më vinte turp. Vrasje policit, vrasje qëllakut, eksperti, të dhënët e GPS-it mund t'jem fshirë. Pronarët në Shkodër, kush është kompensuar dhe statusi i pronës, liste e përditësuar bëstohet në brëndësit gazetës shqiptare. Mjeku popullor, Yllim Merja, mënyrat për të kuruar artritin brënda një jave, kanceri, dëshmit. Nga Dashnor Kaloqi vjen në një ekskluzive me titujt Kaplan Resulli, Enverit, më merni në mbrojtjen tuaj. Zbulohet letra e shkrimtarit dërguar nga qelia diktatorit në 1971-shin. Dokumentet e libri shkrimtarët dhe artistët në diktatin komunist të studiusit e gazetarit të mirë njohur Dashnor Kaloqi. Gazeta Shekulli, masakra, Lushnjë, policia ndimoi vrasësit. Dëshmitë të pranishmëve në vendin ku ndodhi vrasja e dy të rinjve. Drejtuesi i mjetit tip Benz, ndërsa priste atentatorët, mbante në dorë një radio marse. Ende asnjë gjurmë nga autorët e krimit. Policia vëzhgon tri akse kryesore nga mund të jenë arratisur. Vendimi, gjykata e lartë lënë në burg Alket Hatijen, kërkohet nga Italia. Pogradec, e mitura denoncon 55 vjeçarin, më përdhunoi fqinji. Dëshmia e plotë 15 vjeçare 7 zënë për ngjarjen e 8 muajve më parë. Fqinji mohon akuzat, ndërsa familjarët e tij akuzojnë vajzën për mashtrim. Rriten pensionet për invalidët, nuk ndahen lekët shtesë. Edhe pse vendimi për rritjen e përfitimit ka hyrë në fuqi, parat nuk kanë kaluar në llogari. Shkelje flagrante për 62.000 persona. Ligji i ri, minoritetet, Greqia akuzon qeverinë e Ramës si aventuriere. Sherefedin Sheu, TVSH për biznesin e vogël rrit çmimet dhe barën fiskale.
Bizneset e vogla do tentojnë të rrisin çmimet për të transferuar sa të mundin koston e shtuar fiskale të konsumatorët. Koço Kokdhima, Trump, një libër të çmuar në Shqip për pasuritë e paluajtshme. Max bëton librin Këshilla më e mirë mbi pasuritë e patundshme që ka marrë ndonjëherë të presidentit amerikan. Artizani, komisari i serialit 100 vitrinat, viziton këpucarin shqiptar. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, futja në skemën e TVSH-s, dy propozimet e Partisë Demokratike për biznesin e vogël. Basha nis takimet me biznesin e vogël. Skema e TVSH-s e tatimit të vlerës së shtuar do të rrisë çmimet. Zgjidhja është rritja e kufirit të biznesit të vogël në 12 milion lekë të rinë xhiro, e cila çfarë do të mundsoj? Do të mundsoj që askush nga biznesi vogël të mos ketë motivim për të mos shtypur butonin e kuponit tatimor. Sipas kreut të Partisë Demokratike, alternativat për zgjidhjen e situatës do të paraqiten në kuvend. Presidenti grek kërcënon Pavlopoulos. Tirana po dëmton rrugën drejt Bashkimit Evropian. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos ka çuar përsëri një mesazh ndaj Tiranës në lidhje me integrimin evropian, duke ju referuar sërish çështjes së pronave të minoritetit grek në Himar, si dhe bashkëpunimit të Shqipërisë me Kosovën pas vizitës së presidentit Meta në Prishtinë. Komunikimi Rama, luftë krimit me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bashkëpunojmë me opozitën. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iljaza, titullohet Fushata e Bashës kundër tatimit të vlerës së shtuar si nxitje për informalitetin. Nga Baton Agjiu, letër nga kryeqyteti i dytë, lapsus i ardhmërisë. Nga Kosta Barjaba dhe Jonjada Barjaba bëtohet komenti bashkëpunimi me diasporën, nga romantizmi te tregjet. Personazh, pse u mënjënua bregu nga Basha dhe lëvizja për ingritjen e Partisë Demokratike. Ajo që përfundimisht e atësaroj me të gjithë ishte votimi reformës në drejtësi, qëndrimi pro votimi të reformës, debatet e zbardhura nga grupi parlamentar, qëndrimet në media për votimin e saj, ngritën rene thashtë themeve politike. Denoncimi, 15 vjeçarja, 8 muaj e 7 zënë, më përdonoj fqinji 55 vjeç. Ngërë që cikli i karikaturave nga Bojarë Kapeqiu, debat parlamentar është diqitura e karikaturës së radhës. Gara e Gjon Milit, fotografia si përgjigje për botën digitale. Në brëndësit gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Universitet. Je gjithmonë në kohë për një master. Sokoli, pse ju riktheva studimeve në moshën 50 vjeç, të antitut që vinë në faqen e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, taksa e pronës, gjoba e re për shqiptarët. Ende pa ushuar etja e rritjes së çmimit të ujit, një tjetër taks do të zbraz xhepat e qytetarëve shqiptar. Çdo apartament, shtëpi dhe oborret rrethuese do të paguajnë mbi 130.000 lekë në vit, ose 300% rritje. Ja sa do paguajnë bizneset, qytetarët sipas bashkive, zonave ku banojnë dhe vjelja e parave. Tetori, muaj i figurave të historisë shqiptare. Vendi ynë është një nga rastet më unikale, ku tetori konsiderohet si muaj i lindjes së politikanëve dhe shtetarëve, nga Ismail Qemali, Zogu, Delvina, Enveri, Ramizi, Agoli, Berisha, Fino, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Duka e të tjerë. Nga Kiço Kutali bëtohet opinioni me titull Ligji antikushtetues për minoritetet. Nga Diana Gëlçi, e hënë në Detroit. Një analizë nga Frank Shkreli, në Washington do të kujtohet 100 vjetori viktimave të komunizmit, po Tirana zyrtare, a do t'i nderoj? Skanimi administratës, të besuarit e ministrave dhe pranimi dështimit nga kryeministri, flasin Çavo, Ndoka dhe Çollaku. Prokurimet në Elbasan, të investigohen milionat e tendereve të bashkisë për mbetjet dhe pastrimin, duke filluar nga viti 2008. Kryetari i kontrollit të lartë të shtetit, doktor Bujar Leskaj, takime në Luksemburg me drejtuesit e sajve me rastin e 40 vjetorit të gjykatës evropiane të audituesve për rikthimin e besimit të qytetarve evropian. Generalet dhe mafia e mbrojtjes, miliona euro të ushtrisë përshpenzohen fiktivisht, referuar ligjit absurd të amortizimit fizik dhe moral të pajisjeve, duke dëmtuar me vendije sistemin e radarve. Mozaik, Soros, hartuesi koncesioneve dhe pronari spitaleve.
Jovan Bizhyti, lufta partizane për shlirimin e Lushnjës. Ilir Lame, Skënderbeu, partizani dhe mangësia e golave. Mozaik dhe aktualitet, profesor Ismet Elezi, trashëgimia kulturore juridike e shtetit të pavarur kombëtar shqiptar. Profesor Xenofon Kristafi, shpëtime miri, autori përmendore së munguar për doktor Vasilin e Madh. Gëzim Lojdia, trazirat balkanike të 1911-ës, Zogu dhe çështja e Shënaumit në Hag, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë sjell titujt Pasaporta. A duhen pajisur kosovarët me pasaporta të Shqipërisë? A është reale apo irreale kërkesa Hashim Thaçit? A ka të drejtë presidenti dhe kryeministri i Shqipërisë që kanë refuzuar idenë e presidentit të Kosovës? Është ideja e Thaçit një hap i koordinuar për bashkimin kombëtar apo një manovër për t'i shpëtuar lakut ndërkombëtar për ligjin e demarkacionit? Arben Duka, sot ditëlindja e Enverit, ja cili ishte krimi më i madh i tij. Vargjet, nëse në Tiranë s'do ta kishe marrë, nuk do ishin vrarë me mira shqiptar. Vendimi i endit rregullator të energjetikës, a do të rritet çmimi i energjisë elektrike në Shqipëri? Pedagogu Gülenist, reagimi sinqert i Turqisë ndaj sistemit tonë të drejtësisë. Këshillat e mjekut, Ilda Xhelili, kujdesi për sëmundjen që bllokon mushkërit. Nga Justin McCarthy, fundi perandorisë osmane vjen me një optik të re. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Minoritetet. Greqia kërcënon Shqipërinë me integrimin në Bashkimin Evropian. Presidenti, aventurier ndërkombëtar, reagon Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Basha mban shpresë për të ardhur në pushtet tek fitoria austriakut Kurz. Me 25 qershor dështoi me kartën Trump. Rama, luftë kriminelve me agjent amerikan, të fortët para drejtësisë dhe prapa hekurave. Opozita nuk duhet të pengojë. Sali Berisha feston ditëlindjen në tetorin e udhëheqësve të partisë. Shqiptarja që la Amerikën për zyrën e bashkëqeverisjes me Ramën. Nga Merobaze botohet artikulli reagimi sinqert i Turqisë ndaj drejtësisë shqiptare. Nga Ben Andoni, a do të kthehen 230.000 demokratët e larguar? Nga Iliri Zeiri, përse Europa na largohet? Paradoksi nacional e romantik. Një dosje mban titullin Historia befasuese mes Nën Terezës dhe Enver Hoxhës, si u drejtua diktatorit me rekomandimin e De Gaulle, Jacqueline Kennedy. Antena brenda familjes, Kunati përpiqet të kuptojë udhëtimin e Metës nga Valbona në Theth. Të janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Rrjeta Amerikane do zërë peshkun Rama. Propaganda e Edi Ramës mbi vullnetin e tij për të bashkëpunuar me amerikanët për shrënjosjen e narkotrafikantëve flet vetëm gjysmën e të vërtetës. Fakt është se Shqipëria është ndruar si Kolumbia dhe agjencive të specializuara amerikane ju duhet të sjellin celula në teren për të shrënjosur familjet mafioze me mbështetjet e nomenklaturës socialiste. Denoncimi, në Fier qytetari merret peng. Policia frikë të ndërhyjë, pasi pengmarrësi është financuesi i Gramoz Ruçit. Alternativa e Bashës, bizneset deri në 920 milion lekë xhiro të përjashtohen nga TVSH-ja, nga tatimi vlerës së shtuar. Projekti korruptiv i Edi Ramës për të përfshirë në skemën e TVSH-s bizneset e vogla ka sjellë reagime të forta. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, në nisje të turit takimeve me përfaqësues të biznesit të vogël, deklaroi dje në Paskuqan se propozimi politik i tij ishte që biznese deri në 120 milion lekë të vjetra xhiro në vit të përjashtohen nga skema e TVSH-s. Përndryshe në vend do kishte një tsunam falimentimi biznesesh dhe shtim të numrit të papunëve. Aplikimi i tatimit të vlerës shtuar në rajon. Shqipëria i vetmi vend që përfshin në TVSH edhe biznesin e vogël. Urgjenca për ndarje të re territoriale, tabaku, harta aktuale ka dështuar, u rritën kostot. Nga Aslan Bushati botohet artikulli Krimin e epokën Rama, një 97 e re që po duket në horizont. Nga Aslan Dibrani, Erdogani me biznesmen dhe afarist në Serbi, me hoxhallar në Kosovë dhe Shqipëri. Nga Mehmet Elezi, në gjuhën tonë të bukur Shqip, kush po e depërton gjuhën Shqipe? Kreu i Kontrollit të Lartë të Shtetit Bujar Leskaj në takimin e Bashkimit Evropian mbi auditimin e jashtëm publik.
Në Austri, popullorët e djathtë korën një fitore spektakolare. Basha, fitoria e Kurz, lajm i mirë për Austrinë, për Europën dhe familjen tonë politike, Partitë Popullore Europiane. Një dosje nga Kastrion Dervishi na çon në vitin 1946. Nderimet dhe dekoratat e Beogradit ndaj diktatorit të Shqipërisë, heroi i popullëve Jugosllav, Enver Hoxha. Në brëndësi të gazetës 55, sot është suplementi Letrat. Në këtë suplement, ndër të tjera, botohet edhe një fragment nga libri Heronjë i Simon Sebag Montefiores. Fragmenti titullohet Thomas Jefferson, buri i shtetit, fuqia e të cilit qëndronte te pena. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Standard, interesat okulte, nga masakra mjedisore tek oligarkët. Çfarë po ndodh me kontratat koncesionare të hidrocentraleve? Presidenti Meta, hiking në Alpe, mos e humbisni mundësinë për të vizituar në Thethë dhe Valbon. Tronditet Pogradeci, 15 vjeçaria denoncon fqinjin, më përdhunoi dhe mbeta shtatzën. 55 vjeçari mohon akuzat. Analiza për reformën, Rinis Beteja, opozita me masa për shitblerjen e krimit, majoranca me synime për emigrantët. Në Paskuqan, Basha nis takimet me biznesin e vogël. Tatimi vlerës së shtuar i çmime dhe sjell falimentim. Komenti në Komisionin Evropian për marrëdhëniet me jashtë për Shqipërinë. Lulzon droga dhe pastrimi i parave. Dyshimet për Lushnjën. Një atentator u favorizua nga forcat blu, lëviste me radio policie. Skandalin në Butrin. Forumi i trashëgimisë, reforma e ministrisë nga byrekët te sallami tymosur. Në brëndësi të gazetës Standard sot është suplementi Mistere. Vrasjet e kurdisurve të njerëzve më të mëdhenj në botë. Palenke, qyteti simbol i misterit. Deshifrohet mesazhi jashtëtoksor i nisur para 80.000 vitesh, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Ky kryeministër po e çon vendin në një gremin ekonomike dhe politike. Vendi po shket shumë rrezikshëm në duart e pushtetit e krimit dhe përgjegjësia për jetën e mira familjeve dhe bizneseve është vetëm e kryeministrit, i cili do që të ikë duke lënë zjarrin prapa. Intervista, deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim Klajda Gjosha. Vendi është në drejtim të rrezikshëm. Duhet një front kundër kësaj qeverie. Deputetja Lëvizjes Socialiste për Integrim Florida Kërpaçi. Kjo qeveri është armike e Rinis dhe e Shqipërisë. Përparim Spahiu, takim me minatorët e Prenjasit, të Pogradecit dhe Korçës. Majoranca po tenton të sabotojë projekt ligji për statusin e minatorit. Nga Edmond Gjinasto bëtohet komenti votat i kthehet sovranit. Nga Shezai Rokaj, reforma zgjedhore të garantoj vullnetin e popullit. Presidenti Republikës viziton Thethin dhe Luginën e Valbonës. Ilir Meta, Alpet shqiptare më të bukurat në botë. Mos u misni rastin për të vizituar këto mrekulli. Rënimi i shëndetësisë shqiptare, Instat, bie numri i spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Aktualisht vendi ka 600 shtretër më pak në spitale se në 2012-ën. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport. Tak, tak, Skënderbeu troket si kampion. Korçarët bëjnë poker ndaj Lushnjës dhe u akalojnë presionin ndjekësve për kreun. Do pjetë mes fushorit Tiranës, Sowe dhe James mbyllin llogarit. Derbi Zikalter, Icardi Show, Interi gjunjëzon Milanin. Triplet në derbi, Icardi, vazhdoni me kritikat se ju përgjigje me gola. Intervista Gresda, me Panucin për shtate më mirë. Portieri, analiza italianve, strakosha në gjurmët e Buffon. Skandalit e femrat, vajzat fjarake, na dhunuan rojet në Kamz. Partizani, Juliano, dështim nëse lëm pik me luftëtarin. Flamurtari, Duro, Laçi më sjell fat, me zani të pres për fitoret. Vllaznia, rrëfehet atësina, ju tregoj si më dënoj babaj. Besa Erzeni, trajnerët sherë në tunel. Kategoria parë, Verdezin fitojnë 3-1, përleshen dy teknikët nga Kavaja. Kategoria 2, ndalet Elbasani, Mamura si shkrin skuadrën. Moshat, Vllaznia super, Shkëndija dhe Dinamo pa frena. Shtang, Arber Qerqizi, nën kampioni e Europës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para
të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu diçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.